Да, се баш кој ме партнерот. Edhe Partia Demokratike e Kosovës po thot se hapja urës mbi lumin e Ibër duhet bëhet në koordinim me aleatët, nga se sipas këtij subjekti politik vetëm kështu mund të korrim suksese dhe fitore. Sekretarja përgjithshme e partisë Vlora Qitaku në një konferencë për media ka pohuar se kryeministri Albin Kurti duhet treguar i matur dhe të ketë koordinim me ndërkombëtarët, pasi siç tha, kjo është një betejë e vogël krahasuar me ato që ka kaluar Kosova. Kryetari Mitrovicës së Veriut Erden Atiç ka njoftuar se i kanë larguar